shëndetje edhe një tjetër, sigur se përmendove ju pak më parë, ndodhem pikërisht në vendin e ngjarjes, në vendin ku avioni sot në mëngjes në 8:45 minuta pas një avarie sipas pilotit i cili udhëzonte këtë avion të vogël, nuk është avion i vogël, si avioni për masave relativisht të mëdha, është avion i cili mban rreth 1.5 ton peshpra. Ndërkohë që policia, prokuroria dhe strukturat e tjera madje deri te shiku ndodhen tashmë në vendin e ngjarjes dhe po pilojnë hetimet për të parë se çfarë mund të ishte kjo ngjarje, por megjithatë na burimet konfidenciale sepse ato zyrtare nuk kanë dalë në përfundime të sakta ende. Nga burimet konfidenciale kemi mësuar se dyshohet piloti i këtij avioni është një person me precedent penal të mëparshëm në vendin e tij, në Itali, 69 vjeçar, i dënuar por jo për drogë, ndërkohë që ka pasur marrëdhënie dhe lidhje me persona të cilët ka pasur. Në fakt, Leonidas, të gjitha detajet ne i kemi përcjell edhe ti gjatë raportimit, por edhe ne nëpërmjet kronikave informative, por ajo që dua të di është fakti nëse ka akoma prokuror në vendin e ngjarjes dhe çfarë po bëhet për të zhvendosur pikërisht pra avionin e rënë në zonë. Në fakt nuk është vendosur ende se çfarë do të bëhet me mjetin fluturues, i cili ndodhet tashmë i shtrirë në një prej arave këtu në zonën e Ishmit, pikërisht në Grupderdin e Ishmit, ndërkohë ka ende prekuror këtu në vendin e ngjarjes, ka efektiva të policisë, ka dhe inspektor të krimeve të rënda dhe inspektor të shikut, pra të cilët po hetojnë për ngjarje, pasi dyshohet paraprakisht se kemi të bëjmë me një trafik ndërkombëtar të lëndëve narkotike. Pavarësisht se në ambientet e brendshme të avionit nuk është konstatuar lëndë narkotike apo edhe e cila është të kreu në anë e policisë së Durrësit dhe nuk është konstatuar pa lëndë narkotike, por megjithatë ajo që ngre këto dyshime është vetë pista e cila është përshtatur apo safat për të ulur avion të këtyre përmasave. Është pistë rreth 1.5 km e gjatë e cila është punuar pak kohë më parë për të bënë në dispozicion pikërisht për ulje të avionëve. Leonida, ke pasur mundësi që të kontaktosh me banorët e zonës apo dëshmitarët e cilët e kanë pikasur më herët, por kanë qenë dëshmitar gjithashtu edhe gjatë rënjes së avionit dhe çfarë thonë ata nëse ke arritur? Sigurisht, sepse kam qenë orë të parë që ndodhem këtu në vendin e ngjarjes, kam pasur kontakte të shumta si me drejtues policisë, prokuror apo gjithashtu edhe banorët e kësaj zone, por kryesisht barinj të kësaj zone të cilët rrapin këtë zonë, sepse çfarë thonë ata? Shumë thellë. Ata kanë konstatuar se rreth orës 8:30 të mëngjesit të sotme deri në orën 9:40 pa qerek ka pasur këtë avion i cili rrotulloi 4-5 herë në bregdetin e Gjirit Lartësit, Hamalla e Shenpjetrit dhe pikërisht këtu në Grupderdin e Ishmit. Ai më pas është futur këtu në pistën ku ne ndodhemi aktualisht dhe ku ndodhet avioni i cili është i shtrirë tashmë, por gjatë uljes njëra prej rrotave të tij ka dalë nga vendi dhe përpasoi ka humbur kontrollin e mjetit piloti. Kjo bëhet fjalë për ditën e sotme, pra është konstatuar avioni dhe pra duhet dalë në këtë pjesë që e shikojnë këtë si ngjarje të veçuar apo edhe ditët e tjera kanë vënë re mjet e fluturuese. Në fakt po? Banorët e këtyre zonave thonë që kanë parë shpesh fluturime të avionëve të tillë të këtyre përmasave në zonën e tyre. Pak më parë, nëse kemi kohë të Po patjetër. Lançoja diçka, policia e Durrësit dhe policia e Krujës kanë kreur të gjithë zonën e Ishmit, por edhe rrethinave në këtë zonë, pra, dhe kanë korru mbi 67.000 lëndë narkotike, lloj kanabisative gjatë aksioneve të tyre. Pra, nuk përjashtohet mundësia që në zonën e Ishmit të vazhdojë të ketë drogë dhe të transportohet edhe me për më tepër me këtë avion të vogël i cili mban rreth 1.5 ton brenda.